Për dalimi ka namaz hanefi dhe selefi. Shkurtimisht po përbim se nuk ka dhe shumë kohë deri namaz të jacis. Nëse je hanefi i vërtet, je dhe selefi i vërtet. So që nuk ka dalim. Të hanë gjitha mëdhebet, ose imamat e mëdhebet, janë selefi. Janë selef për neve, pra që ne i pasojnë. Po selefi do thotë, ai se li pasën gjeneratat e para të muslimanëve. Po sahabët, tabienet dhe tabi tabienet. Këto përshihen, po të tabi tabienet këtë imamët e mëdhebeve, katër mëdhebeve. Këta kanë qenë për tabi tabienet, disa thonë Rabu Hanifën që ka qenë tabien, po ka më svajtime së djetarë. Po që ai që është hanefi vërtet, realisht është edhe selefi, nëse realisht e pasën e Abu Hanifën. Qëka është kuptimi kësaj? Ka se katër imamët e mëdhebeve ka thonë, kur dikuj e arrin, ose ka thonë hadithi, i vërtet është me dhehebi jam. Edhe ka thonë se e shenit që fjala jam, po e kondërshën hadithin e përgjësa, mërë në fjallin tim edhe hedhën e përmuri, edhe punoni me hadithin e pejgamberit. Andaj nuk ka pra dalim realisht, mes tyre dyjave, pra qëllimi pëse sot djetartë thirin, pra djetartë e ahlusunetit, që mi o atribu selefit, me thonë unë jam selefi, dhe hëtë është që me i kondështu ata cilët të regohen fanatik në mëdhebet e tynë, ose grupe që e takojnë, pa që thonë, vetë mëdhebi jeme ka mirë, mëdhebe tjera kanë gabim. A e pamë që ketë imamat e mëdhebe kanë kondështu këtë qasje. Edhe nuk në kanë leju që njerës mu të regu dhe thonë, sëmbyllë arzëmi pasu mendimit e tyre. Ma një ka arpi imama e banifës që thotë, askuj nuk i lejot, mi pasu mendimit tona, fjallë tona, pa e po, për i ka e kina marë. Pa e kina marë për haditheve, pa për e Kuranit, sunetet dhe hadithet sakta, po qysh. Ka po do më thonë ka qenë thjesht i qëti haditin. Pa nuk lejot, pra mi pasu sëmbyllë arzëmi, me ba taklit, edhe pasim të verbër. Fanat, ose mu të regu vërtet nuk e lejot, mu të regu fanatik. Me thonë vetëm, me dhehebi jam është i sakt. Kjo pytje, dikush që jetan e vend ku është me dhehebi hanbeli, me thonë që ka dalim mes hanbelive, hanbeli dhe selefi, ose shafi dhe selefi, ose maliki dhe selefi. Qysh thamë, të gjitha këto me dhehebi, nëse njerës t'i pasonë, qysh dohet, në realesht janë, pra janë hanefit vërtet, ose malikit vërtet, ose hanbelit vërtet, ose shafit vërtet, atër realisht janë edhe selefi. A nuk ka dalim qëllime, është që do të thotë selefi, a i se le pason Koranën dhe Sunetën, si pas kuptimit selefit, o si pas kuptimit sahabeve, tabienve, tabienve, tabienve dhe djetare që kanë dje këtë rrugë, dherin ditët e sotrë. Kjo është, këto me shkurtu, me përmle dhe i bjen me kanë selefi. Pra daj, pra, hanefi, nësë është që është thamë dheri tash, dikosh hanefi të amën që është do të me kanë, atë realisht është edhe selefi, nga se ati kër i vjen argumenti për Kuranit sunetit, nuk të regohet fanatik në mëdhebin e ti. Me thonë, Allah, edhe pse ka orën kjo hadith, unë e prapë e ndjekë i mëdhebin të. Ja. Ti në këtë rast nuk i hanefi e vërtet, nga se Ebu Hanife nuk ka thonë me veprushtu. Ka thonë, mendimi jam, ose i kujdo për djetarët që e kondërshton hadithin, gjuja, edhe për muri mërë hadithin. Kjo, dhe thonë, është tema e gjonë, mirë po. U mënova në këtë njërë me përmbledhë.